Vetëm pak javë na ndajnë nga finalja e madhe dhe tensioni në shtëpi është më i lartë se kurrë. Një nga televotimet më të komentuara të këtij edicioni ka ndezur debatet mes banorëve dhe ka mbajtur publikun të mbërthyer pas ekranit. Emocionet janë të forta, aleancat po lëkunden dhe çdo vendim duket se mund të ndryshojë rrjedhën e lojës. Në qendër të vëmendjes këtë herë janë Mateo dhe Stenaldo. Pyetja që po qarkullon kudo është: kush prej tyre do të largohet nga shtëpia? Të dy kanë ndërtuar rrugëtime të ndryshme me momente të forta, debate të zjarrta dhe mbështetje të madhe nga fansat. Ky përballim i drejtpërdrejtë pritet të jetë një nga më të fortët deri më tani, duke i vënë përballë jo vetëm njëri tjetrit, por edhe gjykimit të publikut. Mbrëmja e sotme premton gjithashtu dy surpriza emocionuese, të cilat pritet të ndryshojnë dinamikat e lojës dhe të sjellin reagime të papritura nga banorët. Më shumë të pathëna, tensione të fshehura dhe emocione që shpërthejnë në çdo moment. Spektakli pritet të jetë i mbushur me surpriza. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.